Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pak orë para nisjes, zbulohen tre banorët që hyjnë në Ferma VIP. Pak orë kanë mbetur deri në nisjen e sezonit të dytë të Ferma VIP që këtë herë vjen nën moderimin e Luana Vjollcës. Prej disa javësh qarkullojnë emra të ndryshëm që do të bëhen pjesë e formatit, me Olsi Bylykun, Rovena Dilon, Frederik Ndocin, Big Bastën dhe të tjerë. Raportohet se nga Kosova do të jenë influenceret Nur Alkazal dhe Ylli Dreshaj. Pak para nisjes, zbulohen dhe tre emrat e tjerë. Zbulohet se do të bëhen pjesë ish-misi Silvana Bushati, këngëtari Mateus Froko dhe tiktokeri Endrit Kuqi, i njohur si Andrea i cili komenton Bigun.